Ministria e Kulturës rikthen të plot kompleksin skulpturor të ABC-s në Muzeun e Arsimit në Korçë, duke vendosur ato në pjesën ballore të muzeut, po ashtu rikthehen bankat tradicionale, të cilat ndodheshin prej 30 vitesh në këtë ndërtesë. Ky vendim i jep përgjigje reagimit të qytetarëve të Korçës, të cilët kanë kërkuar rivendosjen e shkronjave në vendin fillestar. Por për më shumë informacion, do t'lidhemi me gazetarin ton, Gjencil Shkëmbi. Gjencil, mirë mëngjes, si erdhi ky vendim? Mirë mëngjes, Esmeralda. Në fakt, vazhdojnë ende debatet qytetare lidhur me Muzeun e Arsimit në Korçë për shkak të restaurimit modern që ajo ka pësuar pas goditjes nga tërmeti fundit që ka prekur qytetin e Korçës. Por po ashtu, debatet vazhdojnë ende në fakt edhe për tre shkronja të ABC-n, të cilat nga vendimi fundit, vendimi i dieshëm i Ministrisë së Kulturës, do të rikthehen përsëri në pjesën ballore. Gjithsesi, për të folur më konkretisht dhe më specifikisht për këtë problem, kam të ftuar Gjergji Kokin, drejtorin e drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore. Fillimisht, faleminderit që ke pranuar këtë intervistë për Euronews Albania, edhe pyetja e parë në fakt që të gjithë do të shtronin ishte që çfarë ndryshimesh ka pësuar në restaurimin e fundit në sanitoria e parshipe, drejtor. Ju falenderoj për interesimin Gjencil dhe për ftesën që më bëni në këtë mëngjes. Në fakt dua të bëj një korrigjim te pyetja juaj. Transformim, duhet ndajmë pak termin restaurim nga transformim. Do thoja që mysentoria e parshipe ka pësuar një restaurim kapital. Ndryshe nga çdo ndryrje që ka pasur në vite, është kryer një restaurim kapital në çdo detaj i ndërtesës për sa i përket anës strukturale të saj dhe anës monumentale. Pra, gjithë elementet e degraduar në vite, do të thoja që vetëm në faqen veriore, për shkak të një bimësie spontane dhe një mosvëmendje të jashtëzakonshme nga përgjegjësit që kanë administruar Muzeun Kombëtar të Arsimit, pra duke lënë bimësinë për vite me radhë, kishte pësuar një çarje, një lëvizje nga vertikaliteti në një masë shumë të lartë, çka bëri që tërmeti i datës 1 qershor të ishte fatal për ndërtesën. Dhe ky tërmet, sipas edhe gjithë raporteve të bëra nga Instituti i Monumenteve të Kulturës së bashku me specialistët tan, e ka shpallur të paaksesueshëm dhe të pa domethënë të pasigur për gjithë vizitorët që mund të ishin në brendësinë e saj. Dhe që në atë moment është përditësuar projekti restaurimit që ka filluar që në vitin 2017, i hartuar nga drejtoria jonë së bashku me specialistë të institutit, dhe më pas është restauruar çdo element i godinës, duke realizuar, do e theksoj këtë pjesë, një restaurim çlirues. Pra, ka pasur shumë elemente të cilët nuk janë konform restaurimit, pra konform rregullave të restaurimit, ka pasur gipse të përdorura në katin e poshtëm, ka pasur element heqje të murit mbajtës dhe mureve ndarës, ka kanë sjellë fatalitet për ndërtesën. Gjithsesi, u hoqën banka tradicionale që kishte më tepër se 30 vite që qëndronin në mesëndorin e parshipe, ditën me u rikthyen, u larguan dhe u vendosën në cep apo në anë të ndërtesës tre shkronja të ABC-s, të cilat le të themi që personifikonin pjesën e mesëntorës së parshipe, dhe po rikthehen përsëri me një vendim të ditës së dieshme nga Ministria e Kulturës në pjesën ballore të mesëntorës. Pse ky vendim? Tani po ndaj diçka. Pra, ka pësuar një restaurim kapital ndërtesa dhe ndërkohë gjithë elementët që çka janë pjesë e muzealizimit, pra gjithë elementët që janë sot komponente të muzealizimit, janë elementë organik të godinës. Pra nuk është përdorur asnjë lloj rezine nga pretendimet që kam dëgjuar, nuk është përdorur asnjë material gipsi që janë gjëra nga këto janë fabula dhe janë për të bërë shaka në fakt, dhe jo për të dhënë rëndësi, por janë vendosur elementë në brendësi të cilat janë element ndriçues, element struktural. Pse u rikthyen përsëri bankat? Bankat edhe një herë, po e theksoj. Korça është një qytet që provokon debat. Provokon debat edhe kur është ndërtuar banka në vitet 1930, provokon edhe sot debat. Kjo është geni i qytetit. Është qytetaria korçare e cila reagon për çdo lloj elementi, por ajo që është e pafalshme është që ky reagim amplifikohet më shumë nga ata që janë jashtë, pra nga ata që nuk e kanë parë asnjë muzeun. Unë i ftoj të gjithë të shohin muzeun. Je duke në kuptuar që kjo është duke u përdorur politikisht? Politikisht është përdorur sepse është dhe ndërkohë përdoret politikisht nga ata që nuk e kanë parë ende muzeun në brendësinë e saj. Por nuk dua të ndalem politikisht. Politikisht gjithë e mirë kuptojnë sepse është një fushatë elektorale dhe normalisht do ketë debate. Ajo që unë dua të ndaj është kjo që ne dhe Këshilli Kombëtar i Restaurimit së bashku me Ministrinë e Kulturës, duke parë që kjo, të themi, pavarësisht se bazamenti ose struktura e ABC-s është ndërtuar në vitet 1987, pra nuk është se është një komponent organik i ndërtesës, ajo ka qenë një element plotësues në oborrin e saj, nuk është se ka qenë një vepër me një autorsi të regjistruar dhe të mbrojtur, është menduar nga studio e cila ka bërë interierin dhe rikonceptimin e sheshit të përpara muzeut, për të vendosur në një element tjetër të oborrit. Pra, duke parë të reagim, duke parë që edhe një lloj ndeshmërie, pasi ky element ishte bën një lidhës emocional, pra ishte bën një landmark i qytetit, ne morëm një vendim që së bashku me Këshillin Kombëtar të Restaurimit, marrim vendimin
për ta vënë më në dukje ndër pjesën e elementëve të tre gërmave të para të alfabetit, dhe ndërkohë të rikthejmë, do thoja unë, edhe një komponent siç është karta. Pra komponenti i kartës ka qenë një element betoni i bërë në vitet 1987, siç është dhe elementi i pendës dhe kanë pasur shumë transformime me kohën, pra shumë degradime, çka ishte bërë mundur që ne ta restaurojmë së bashku me pendën dhe këto komponente, dhe ndërkohë është duke u rikthyer pjesa e kartës që ka shkaktuar një lloj debati dhe një lloj ndjeshmërie. Për sa i përket bankove, janë elemente të cilët dhe ato janë vendosur këtu në vitin 1987, pra nuk ka pasur asnjë element origjinal në brendësitë të muzeut, dhe sot bankot janë domethënë nga do thoja unë ato elemente të cilat janë shtuar pasi ato kanë pasur një lloj diskutimi për shkak të ndjeshmërisë dhe për shkak të kujtimit që kanë. Po ndërkohë ajo që është më e rëndësishme dhe që duhet kishte debat është pjesa e elementeve që janë shtuar brenda. Pra dua të them që këtu është fatkeqësi që gjithë vëmendjen e madhe të një pune shumë të madhe të realizuar nga një staf për gati 2 vitesh nga Ministri i Kulturës dhe nga gjithë ekspertët e fushës u mor vetëm për bankat dhe për pjesën e lëvizjes së kartës. Pra, ne nuk kemi ndalur të gjitha këto elemente që është pasuruar muzeu, që për herë të parë ekspozohen në muze artefakte origjinale të dhuruara nga qytetaria koçare dhe nga donatorë të ndryshëm të cilët i kanë ruajtur me fanatizëm ndër vite. Pra, nuk është debati, nuk do të ishte për bankat, do ishte debati që pse ne kemi lënë këtë muze degraduar për 30 vite dhe kemi përdorur vetëm gjithë katin e poshtëm si sallë ekspozitash të përkohshme dhe është lëmbosh, apo pse është lënë muri të bir, apo pse ishte lënë gjithë igrasi dhe e mbytur në erën e mulisë të kohës dhe e mbytur në arresën e kohës. Ky do të ishte debati. Faleminderit drejtore, e rëndësishme që është dëgjuar zëri qytetarëve. Debati në fakt vazhdon edhe për emrin e mesëntorës së parë shqipe, shumë qytetarë në fakt Esmeralda shprehen se nuk janë dakord me emrin e muzeut të arsimit Korç, por nga burimet që kemi patur në Ministrinë e Kulturës, në shprehur se nuk ka patur asnjë ndryshim të emrit kohët e fundit, por emri muzeu i arsimit Korç është vendosur qysh prej 7 marsit të 1987. Mirë, Gjencil, gjithsesi nga qytetarët mësojnëtorja do të njihet ajo gjithmonë, kështu që faleminderit shumë për gjithë informacionin që vërtetohet në studio.